Poezia Pesha e Mallit. Është kaq e madhe, Pesha e Mallit, të bive që I mungojnë qytetit tonë. Ata që ikën larg, shumë larg, ca në qiell e ca në emigrim. Ikën në emigrim për një jetë më të mirë. Ky ka mbetur refreni më gjithmonë. Për këtë plagë të madhe, që shpirtin për ditë e coptonë. Pesha e një malli të madh, që e lodh shpirtin e bën më të rënd. Edhe zoj shtektar, shtektojnë, dhe kthehen një ditë, por bitë e munguar, vinë vetë kur kam pushime, e rinë ca ditë. Më pas, nisen në kalvarin pambarim, të një jete atje largë, shumë largë qytetit tim. Kjo pesha e mallit, nuk pas kambarim?